Si ka mundësi, mërë? Qa? Doli Kelly, Pa pritën. Mos më ka marrë mendja. Me këtë, mos me e pa, Si ma. Martini. Marto, të përshëndesim. Duke në Drejtor! herë më të ka marrë malli. Drejtor! Drejtori më i mirë në botë. E pa pritën, Mario, ishte kjo. E Dalje, pa pritën. dalje, shu, atak kardiak. E sipër. Si ka Bilardo. Se s'ban me bo një me eliminime. Bilardo me Ma gjeni Martini. drejtor, ma gjeni Të drejtor që përshëndesim, të përshëndesim Para sot- drejtore. me mosh 20 vjeçare, i ky është vetëm i ky. E, Mario doli edhe na ka fik. Na ka fik, ka lëra. Të shtë vlen më shë. Po unë po e fiki kët. S'kam çfarë shoh më. Ai ku Kelly? Ka kryer mohabet. Iko Kelly i fut edhe i kështu Mario. Klip jo të bukur. Si me thanë me tregu që mos u ka bene, mos ta ban si Ej, po Dasara e kapi Prime-in sonte. Na e ka edhe Dasara Prime. E kapi. Veç ti ke met pa ka Prime-in janë. Unë e kam Unë? kap 2 vjet rresht Prime-in. 2 vjet rresht. Pse? Po. I herë për vjet edhe një dy herë vjet. Vjet ke dalë në Vjet e në isha më justifikum se isha i vllai. ke ka Prime-in, po Prime-in është me dalë në Prime. Ti si dalë në Prime? A u ke kanë në surprizë? Jo në surprizë, jo përveç surprizës. Jam laku pra kështu me ka Prime-in që ça tha, ça tha se po na Po, thot ai, se po Ma na mirë me bërtet ba ai. ju të Prime për një të zot të Martin. Si e kishte emrin loja e gjestit? E po pyet mama. Loja gjestit. Loja gjestit. Ajo pra është ajo loja, pa me siguri është mendu në në keq kuptim. Çala roke. Çala roke. A pa ma Mario mor burrë edhe për një ta kanë kopju për Laertin mor burrë. Ha? A pa për Laertin që i rrejtët e me ke fitu qytetarët në i Lesbovikut. Si kena vu ne rreth rrotullimi i shkollës. Rreth rrotullimi i shkollës për fiks. U quaj jo Leskoviku, po edhe se ka e filloi të marr kufi që ana dy a faleminderit të dushëm. A zoti më. O zoti më. Jan duhet me menu mos mu fut në Big Brother. Duhet me menu me shku me punu me ndërtu Big Brotherin na. E bëjmë javë para. Duhet me ndërtu më, duhet me kanë taj vllai i madh. Aty duhet me kanë. Dhe më Aty thonë, mund ta pran. sot jena 1 prill, ne e kena vendos sheshi pjaca Laert Vasili, rreth rrotullimit të Tufinës atje, ja kena Ja, i vendos shkoz. diku në fund të janarit. Rreth rrotullimi i shkoz. Sa është bërë i ri, hala. Rreth rrotullimi i shkoz, Si pa. është tash i përfunduar ma është. Kështu si. Me devijime. O zot kur ka thënë kjo qytetar në Leskoviku, më kujtu Fiona. O, Çfarë zot i madh. mekanizmi do të bëjnë sot pyet Elis? Çfarë mekanizmi do të bëjnë sot jo se ti je nuhat, ti e ke Kush e ke fiton humb, ajo je si pas prava. te, e kam thënë e fiton gjesti sepse kjo është një lojë dhe gjesti lot. Tjerët bëjnë viktime edhe Bëjnë mekanizmit ka sot janë sipas Shikjo, ka të ndryshme, po unë po them këtë që ndoshta i thonë thuj një finalist, i thonë ton banorëve një nga një, thuj një finalist, një kush merr më shumë vota, e gjejnë ata mekanizmin mandej. Katër më të nominuar, që ose dalin aty ku dojnë ata, dy më të nominuar, një më i nominuar. ose pesë më të nominum për banorët, atë që marrin më shumë vota do të jenë nominim. Ai që merr më me njëni me më pak vota automatikisht ai del javën tjetër, javën tjetër. Kështu që e kanë opsionin si dush rregull 16 me bën gjithçka. I kjo është pra ajo. Kleçka. Ta shohim Mario kush po del finalisti, por nuk është se ka ndonjë kurioz kush ka me dal i pari, se nuk është se ai ka me fitu ose çka ka me ndodh. Janë edhe 20 ditë tjera. Mirë s'do ishte kaq herët me dal finalisti se e para unë nuk mendoj se del gjesti i pari finalist, Pa pra, se sepse i duhet i sepse i duhet me duhet për qenë vota. aktiv, mor kush ka me qenë aktiv më aty. Po, Laerti biles ka më shumë gjasa me dal i pari se ai as vota s'merr, s'fitojnë lek prej tij. Led përshëndetje led. Si Beleri, si Edhe Drit si Beleri Beleri. përshëndetje. Vllazni. A ka mundësi me na Vllazni, lënë me fjetë të Ne cili? dashnia jon, ne me ty, ne me ty, kuq e blu gjithmonë si Drit Beleri, respekte. E Mario pra, gjesti jo sepse i duhet për pare, duhet vota që duhet me pagu Gjatë këtyne 20 ditëve. Domthon, jo se se meriton me dalë i pari, po i duhet se të është ma interesa çdo gjë. Kështu që i vetmi që s'merr vota është Laerti dhe do ta gjesin të parin Laertin. Ha. Një. Faleminderit Leskoviku, ka me dhënë votat e Leskovikut. Nxorën finalist. Ose Gerta, pra i të dy që s'kanë shumë vota, mendoj që të dalin të parë finalista. Mendoj, sepse i duhet votat me votu njerëzit sa më shumë kush del finalisti i dytë, i tretë, i katërt. Mendimi. Çka ke? Po shoh. Si drejt Beleri. Kuq e blu. Kuq e blu. Si drejt. Ma shet keqen. Ose në Loredan, mirë e ka Ledi. Edhe në Loredan mundet me dalë Po, tash. Ledi, po, rregull, Ledi. Jo, po prej Loredan më shumë pret prej Loredan vota se sa prej Po pra, po në qoftë se janë pesë finalista në Sa rregull. po kjo Enxhi, sa e kam fiksim këtë Enxhin, kur shkruan kjo Enxhi, unë domethënë mishi kokë. Zinxhir thot katër të fundit televotim. Kush fiton finalisti i parë? Kush humb ikën nga shtëpia? Po, që në, u, filloj më marrë, filloj, Filloj. filloj. Ai, mos e shoh më, a ka a doli Kelli ja? Futen edhe herë pra marrë mbrapa? Futen edhe herë mbrapa. Kelli ka dalë dje marrë. Kelli ka dalë dje. Hajde, Po futen edhe herë. Futen edhe herë që ta mbyll. Hajde edhe herë. Erdhi Deri në 4 të mëngjesit, me orë të re, me, me orën e re, deri në 4 deri në 5 të mëngjesit besoj të futen në një dy I ka thonë si dritë i zerdën kryshit. Natën. Ciao, ciao. Shif na mbrapa. Zjerm, shif na prap. Po.